Po. Në post Big Brother ke thënë që je zgënjur, edhe nga miqë shok. Po. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Që të cilët të kanë shfrytzuar pra. Po. Do të thonë, un kam pa tani që kam dalë jashtë, që kam dalë që jam njeriu më me shumë shok në Republikë Shqipërisë. Ne i kemi patur të ftuar edhe disa prej tyre, ëh. Nuk jap emra, edhe se kam ndërmend. Ama ato e din shumë mirë të më panë fëtyrë se kush janë, se që kanë ba, se si kanë ba. Ti nuk thua emra, po ata që kanë dalë në ekran, ne i dim emrat. Po, për i tyre erdhën edhe brënda shtëpis. Po, të kanë bështetër, Jonin, apo ja? Po, Meridiani gjithashtu ka qenë një ndër të parët që ka dalë në skenë dhe të kanë bështetër. O, në skenë, le themi në rjetët sociale. Atër, a im kam bështet, a ka ba mirë, a ka ba keq, është dëshira ti, unë, se kam i të njoftën, unë Meridianin e njoftë sa të njoftë ty. Po, të thëmë këtu. Lëti mund delë qënesër, mund të ushë në kam Luizin Mikë, mund e respektoj, e vlerësoj, nuk e mohoj, ama të dalin, ja, Meridiani konkretisht, të se shumë tjere, unë jam menagjeri, unë jam kja, kja të shesët e përmë. Unë kam shumë shok, që kanë bëha vërtet shumë, dhe s'kanë pas nevoj asë me luflok, asë me dalë media, po ka shku, më ka marë nanën teme, më ka pru në Tiran, ka na e ka prit jashtë, dhe më ka thënë, mos ban gabim kur, më përmend emrin, se unë kam vëllai, kam pas gjithmonë. Dhe unë e them këtu, ai ka emër mi emër, e nuk merret fare me rrjetet sociale, çfarë si është ofruar, çfarë sa është provokuar, dhe ky është shok. Them tha për mua ti kryeministër të bëhesh, ti për mua me te Luizi që kena kanë bash, si më thon para se më hy. Ti s'ke pas, unë s'kam pas, ama ajo që kena pas është shumë e madhe. Dhe e ka emrin Eni Bushati. Që ta din. Dhe është një djalë komplet i thjeshtë, se një fkërkush, Tashmë i njojnë, tani që i the emrin do të njojnë. Jo, e thash, sepse, thash edhe herë, kur e shef një shok i cili nuk ka të në tu kur, as me përfitu, as reklama, as rrjetet sociale, as asi gjë, as nuk, edhe i ka refuzur një kategorike, kushdo që e ka kontaktu, Po nënkupton që, në farë mënyre që Mario dhe Joni kanë tentuar... Unë me Jonin e me Marion kam naj shumë vite bashkë. Jo, që kanë tentuar të shfrytëzojnë situatën? Dy vite, para se ty janë Big Brother, kam dy vite që s'klasë mas janë për ty. Nëse mund t'jo pyes, ishin darë, ishin mardhënje. Thjesht nuk fliqim, s'kishte gjallë, nuk ashtë që kishim armirësi. A, oke, nuk ashtë që ishit zënë, pra. Ishim shmut, jo, s'ka lidhe.